Këtë të mërkurë kanë startuar lojërat e kampionateve pranverore, lojëra që organizohen fal bashkëpunimit të qendrës kulturore të fëmijëve Shkodër, bashkisë Shkodër, dhe drejtorisë arsimore në Ale Shkodër. Në ditën e parë u zhvilluan gardë në patina dhe inspektori QKV Shkodër Akim Troshani tregon më shumë rreth këtij kampionati. Tashmë është bërë traditë e bukur që finalet e kampionateve pranverore i zhvillojmë në ambientet e shkollës Hasan Riza Pasha. Këtu janë ambientet mira, kanë mundësi që të shpalosin cilësitë e tyre nxënësit dhe kena një bazë materiale të mjaftueshme. Sot është dita e parë ku zhvillohet kampionati i patinave, eliminatoret e voleybollit dhe një gjysmëfinale e futbollit. Nesër vazhdojmë eliminatoret e voleybollit, basketbollit dhe futbollit dhe ditën e tretë kemi finalet ku janë edhe çmimet ose trofet që fitojnë secili nga shkollat ose nxënësit. Tashmë me këtë rastun duhet falenderoj në radhë parë mësuesit e edukimit fizik që kanë bërë një punë pa lollur gjatë gjithë vitit, nxënësit gjithashtu, por edhe drejtorinë arsimore, bashkinë Shkodër, që në bashkëpunim me ne, qendrën kulturore të fëmijëve, zhvillojmë këtë aktivitet. Gjithashtu e i bën thirrje prindërve që të aktivizojnë sa më shumë fëmijët e tyre me aktivitete sportive. Unë i bëj thirrje që prindve në radhë parë që sa më shumë fëmijët e tyre të merren me aktivitete sportive, të shkojnë nëpër ekipe sportive, sepse këtu e gjejnë veten, këtu shfryjnë energjitë pozitive, nxanë shoqëni, fitojnë cilësi morale evolutive të domosdoshme për nxanësit. Është vetëm sporti ai që të bën mohel përpjet, më gëzu, më bërtit, më dash shokun, me pas kolektivitet dhe cilësi mjaft mira, të cilat fitohen vetëm në sport, përveç shëndetit dhe fizikut të mirë. Lojët e basketbollit, voleybollit, mini futbollit dhe patina po zhvillohen në ambientet e kolegjit Hasan Riza Pasha në qytetin e Shkodrës.